Zonja e zotrim, mirë mbrëma. Jemi sërish bashk, kam të ftuar dy miq, dy prej personazheve të fakt njohës më të mirë të geopolitikës, ambasadorin Nesho dhe kolegun Nazarko. Nazarko Nesho, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, bravo. Do të flasim mbi zhvillimet politike në Shqipëri, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë edhe zotin Gazmend Oketa, erdhi, pa, mori dhe i ku stacionet të palli. Mirë mbrëma, zotin Oketa. Mirë mbrëma. Por nga Detroit tani do të tentoj të lidhem me Richard Grenell dhe Evi Kokolari, janë një aktivitet me shqiptarët përzihet në Amerikë, kanë ngel më pak se 6 të martën, pra me 3 nëntor amerikanët dhe bota merr vesh se kush do të jetë presidenti i ri i SBA-ve. Do të vazhdojë Donald Trump. Hey Richard. Hello. Evi, si po e shkon takimi? Takimi është përshkon shumë mirë. Ambasadori Grenell është të lidhur me shqiptarët e Detroit. Jemi këtu në restorantin Besa në Detroit. We're having a great time, but I'm going to let Ambassador Grenell speak because I'm sure you guys don't want to hear more of me. So sure please. We do. No, we don't. Sure we please, do. They want to hear Fili- from you. Go ahead. Fillimisht kam vetëm një pyetje për ambasadorin. Not yet. Let him speak. Not yet. Go ahead. Okay. First of all, let me just say thank you for having me. I'm really excited to be here. I'm with all my Albanian friends in Detroit, Michigan, at an amazing restaurant. And we're discussing the region. We're discussing the importance of reelecting Donald Trump. I'm just so excited to be here and just want to send a very strong message to all of the Albanian American community that Donald Trump deserves their vote. We've spent the last several years really concentrating on the Balkan region and trying to bring an economic development package that will really transform the region in many ways. And so I think when you compare the attention that Donald Trump and this White House has given to the Balkan region, and you compare it to the 8 years of almost nothing from the Obama-Biden team, that it's clear that if you vote to re-elect Donald Trump, that you're going to have a great relationship between America and the Balkans, and a relationship that's built on the business community and building hope and economic development and greater strength between the entire region, Albania, Kosovo, the entire region, with the United States of America, not for political symbolism and political fights and diplomatic talk, but real economic action. And that's the difference. And we want to say one more thing. Voto for Donald Trump. Voto for Donald Trump. You got it. Yes. Good luck. Qimi, falimderit shumë që na dekët të minuta. Evi bashkë lidhemi në... Duhet të shkojmë poshtë, nuk të digjojmë, po duhet të shkojmë poshtë në barën në qimin, se të kemi të të rrubin. Bashk lidhemi në orën 10. Në orën 10. Thank you so much. Voto for Donald luck. Trump. Thank you, ambasador. Faleminderit. Rikthehemi në studio. Një koment të shpejt ambasador Nesho dhe zotin Nazarko. Pse kaq nevojë për votë shqiptarësh në Amerikë? Të dy kampet, por mënyrë të veçantë kampi presidentit Trump. Realisht kemi kaq efekt apo kemi mundësi të ndikojmë në njërin prej shteteve? Sigurisht lufta bëhet në ato shtetet të cilat nuk kanë vot të përcaktuar, si që është edhe Michigani. Dhe këtu komuniteti shqiptarë është i shumë i rëndësishëm, sepse unë kam parë edhe lëvizjet e stafeve të dy kandidatëve për president që bëjnë në disa zona ku Troja, ku është e populluar nga shumë shqiptarë. Në këto vënde që është popullësia bën diferencën për arsye sepse do ndajnë me shumë pak vota. Prandaj është e rëndësishme që numërohet çdo votë. Sot në Amerikë po luftohet dhe deri tani kanë votuar më shumë se gjysma e elektoratit amerikan për 130 milion veta për arsye sepse ndjejnë përgjegjësinë për të ardhmen e tyre. Në këtë kuptim, edhe vota e shqiptarëve është shumë e rëndësishme në disa zona. Ne për shembull jemi shumë të rëndësishëm në New York, New Jersey, edhe në Connecticut, por edhe në Michigan, edhe në
Chicago, Illinois, ne jemi, ashtu si dhe në Massachusetts, jemi një forcë relativisht një komunitet I cili me votën e ti mund të bëjë diferenca të vogla. Kur është rasti, si në Florida, Michigan, Pennsylvania, New Jersey, Minnesota, Wisconsin e tjera, këto janë vende që mund të ndajnë me shumë pak vota. Po të kemi parasysh, edhe zgjedhjet janë bërë në Florida, midis George W. Bushit edhe Al Gore-it, diferenca ishte nga rinumërimi ishte shumë e vogël. Do më thënë, ajo kaloi në një çështje që I takoi gjykatës lartë amerikane për arsye sepse nuk përcaktoheshin dot votuesit. Kjo është arsyeja që pse stafet e dy kandidatëve për president po punojnë për çdo vot. Nazarko. Nuk e di nëse do I kthehemi prapë kësaj teme apo do t'i kthehemi. Po jo, do të thojë meqense pash Grenellin. Unë mendoj që fal punës së këtij ambasadori ndaj cilit ka patur përçmim në hapësirën shqiptare, u arrit një lloj marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës, e cila prap në vitet tona ende nuk quhet marrëveshje, e cila mori një far karakteri ndërkombëtar, mu për shkak të talentit të ambasadorit Grenell, u vesh me tema të cilat ngjanin se s'kishin lidhje me Kosovën, me temën e 5G-s, e cila largonte Serbinë nga Kina, me temën e diversifikimit të burimeve energjetike që largonte ose ftohte Serbin me Rusin, me zhvendosjen e ambasadës në Jeruzalem, e cila ftohte Serbin me botën arabe me cilën kishte shitur armë etj etj. Një marrëveshje e cila e faktorizoi Kosovën, e cila ishte në një situatë shumë dobët në pikpamje të subjektivitet ndërkombëtar. Dhe fal edhe një momenti tjetër që ka frymëzim shqiptar, nominimit që I vjen nga Suedia presidentit Trump për çmimin Nobel, ku ka është një miku im shqiptar që është ndihmë si një deputet I suedez që ka bërë këtë nominim. Çështja e marrëveshjes Kosovë-Serbi papritmas mori dritë ndërkombëtare, papritmas mori dritë të blefshme elektoralisht në këto zgjedhje. Aq e vërtet është kjo sa Trump ka 10 takime, së pak nga ato takime që janë bërë publike, në cilën e përmend si një lloj arritje të madhe të tij, uljen e dy palëve në tryezë pas shumë vitesh ku Bashkimi Evropian kishte dështuar apo ku paraardhësi apo rivali I tij Biden kishte merit në çlirimin e Kosovës, por ama nuk ishte mundur që ta përmbyllte me një marrëveshje këtë një çështje kaq të rëndësishme si ç'është çështja Kosovë-Serbi dhe papritmas duke u ndërkombëtarizuar, duke u elektoralizuar, duke shndruar në temë të fushatës brendshme midis Trumpit dhe Bidenit, çështja e Kosovë-Serbisë dhe si pikë shtesë nominimi I Trumpit për Nobel për lidhje me këtë marrëveshje, po shndrohet në një lloj zotimi elektoral të Trumpit, I cili mundet ka gjasa që të kërkojë që nëse rizgjidhet ta përmbyllë me një raund të dytë të përfundimtar dialogun Kosovë-Serbi. Po në një kuptim, si thua, marrja e këtij roli nga ana e Trumpit I jep gjithashtu dhe Bidenit nxitjen që edhe ai që ka një histori personale me Kosovën të përfshihet më fuqishëm në pjesën e parë të mandatit të tij nëse do fitojë në lidhje me çështën e Kosovës. Pra duket që kjo është çështja që e bën I bën shqiptar të rëndësishëm. Ambasadori e trajtoi këtë shpërndarjen e shqiptarëve. Dhe posaçërisht Kosova, domethënë është më e prekur nga këto. Biden ishte më I kujdesshëm që të kishte fjalë edhe për Shqipërinë, për integrimin evropian të saj. Dhe unë mendoj që është diçka paradoksale që nga një administracia e Trumpit, cila pritej të kishte angazhim ndërkombëtar. Ka do të diskutojmë gjithësisht në pjesën e dytë. Po, domethënë kjo është arsye ose nga arsye që shohun. Kthehemi me zotin Oketa. Zotin Oketa, të përshëndes dhe njerëz, sepse ishte kjo ndërhyrje pak e papritur duke qenë se shqiptarët e Detroit po aktivizojnë po zhvillojnë një takim me ambasadorin Richard Grenell, kur thirrja ishte qartë votë për Donald Trump. A ka gazmend Oketa një preferencë? Trump apo Biden? Ju dhe Luzim Basha keni pas shansen të prisni George W. Bush, presidentin e parë që ka vizituar Shqipërinë. Sigurisht ka qenë një kënaqësi për gjithë qytetarët shqiptarë, dhe një privilegje veçantë për ne që kishim
institucione dhe profesionin të rrinë shqiptar, presidentin e shteteve të bashkuara, cili është përmbytur nga gjithë qytetarët shqiptar pas një lojë politike. Dhe lidhur me thirrjen që zoti ambasadori Grenell bëri për vot, natyrisht ne duhet të mirëkuptojmë apo duhet të marrim të mësojmë nga mënyra se si bëhet fushata në Amerikë, pavarësisht se komuniteti shqiptar mund të jetë i vogël në numër, por respekti për votën edhe të qytetari të vetëm atje është rritë ndryshëm nga mënyra se si perceptohet tek drejt për drejt, më tepër se sa të bësh preferenca apo të bësh tifozlik për njërin apo nga tjetrin nga kandidatët, ajo që përgjithsisht duhet të shohim me respekt dhe me simpati, është mënyra se si bëhet fushata atje, mënyra se si kandidatët debatojnë me njëri tjetrin. Pati një debat parë të jetë polarizuar, konfliktual, tepër të kritikuar, i cili ishte krejt ndryshëm në debatën e fundit që përcolli nota krejt të tjera për votuesit amerikanë. Që kështu le t'ja lejm votuesit. Kthehemi në aktualitet. Cili do ka qenë presidenti i shtetit. Nëse mund të them një gjë për këtë. Po, pastaj sepse ka. Dakor, kthehemi, ka probleme me demokratëve. Ka probleme me Skype-in, gjithsesisht zoti Oketa. Dje ish numri 2 i Partisë Demokratike ka njoftuar një lëvizje politike që sigurisht ngjason në parti politike, por ajo çfarë ka bërë përshtypje në rrjet është rikthimi një deklarate të zonës Topalli në vitin në Bosgabom 2012 për ju. E ndjekim dhe rikthehemi në studio. Insertit pasi humbi Karrigën, kuptoj se s'kishtë ma demokraci në PD. Jemi u kthyer në studio, zoti Oketa. E kam në lidhje? Po, zoti Oketa. Erdi pa mori iku, tha zonja Topalli për ju. A ke një përgjigje? Zoti Peka, unë së pari duke respektuar juve si gazetar, por me dhe në respekt dy zotrive të nderuar që keni në studio sot, sigurisht në respekt qytetarve që në ndjekin, do doja që temën e bisedes ta mbanim jo në replika një disë dy ish kolegës. Sigurisht që unë kam përgjigje, jo vetëm për zërën të pali, por për cilin do. Por, mendoj se është, ka qenë qoftë atëherë, qoftë sot, do të ishte një përqasje e gabuar nëse ne, duke ftuar qytetarë të ri, të angazhohen politikisht, të japin kontributin e tyre, dhe të përcjellin modelet tila. Unë nuk kam hyrë në politikë për t'i treguar as kujt se kur ka qenë data e angazhimit tim, çfarë kam bërë si studenti në ndjetës. Por një gjë e them, sepse kjo është e vërteta, nuk kërsem ka marrë njëri për dore. Unë kam lindur, jam rritur, vazhdoj akoma të banoj në qytetin e Durrësit. Kam që nga vidi 93, kur jam diplomuar si inxhinier, që kam një karrike të cilën nuk ma merë dot askush, dhe ajo është karrike e inxhinierit. Pastaj, pjesa tjetër, janë pas dhe njerë, duhet të mirë kuptojmë edhe mënyrën se si gjithë se cili për nesh i përqasët politikës, unë kam krejt parime tjera në politikë, përpiqem që objektivat e mi apo të grupimit tim politik t'i arrij duke e shpalosur ide, duke u përpjekur të respektoj mendimin edhe të atyre njerëzve që mendojnë ndryshe, dhe do doja që ta lejmë me kaq. Besoj, sqarimin më të mirë atyre deklarimeve ja jep vetë koha. Sot,
pas 8 vitesh mund të pyesni zonën e Topallit se çfarë mendon për atë deklarime, nëse kanë qenë se i ka menduar ashtu vërtet apo ka bërë propagandë apo ka dashur thjesht të mbledh ca vota më shumë apo nuk di se çfarë. Ajo çka unë do thoja vërtet me keqardhje është që sot ndodhemi në një situatë kur pjesa më e madhe e klasës politike shqiptare në qendër të vëmendjes dhe të angazhimit politik duhet kishte mundësinë e një rotacioni politik. Para se të flasim për mundësinë e një rotacioni politik dhe opozitës në çfarë gjendje është. Zona Topalli, një deklaratë para 8 viteve, erdhi pa, mori dhe iku, është qëndrimi i saj. Ndërsa, unë këtu në studio, mendoj edhe zotin Azar, këtë gjithë pjusë vetë, edhe zotin Nesho, po e ndërtoj ndryshe, erdhi, iku, u këthyje. Jeni penduar që iket nga Partia Demokratike, faktet që njëri këtyrë sërish, ose dështuat me levizin tuaj dhe me partin tuaj, apo Partia Demokratike është më e hapur sot dhe e gjeni veten brenda saj. Pra, konstatimi im është erdhi, iku, u kthye. E thonë ndryshe, edhe zonat e pallë ndoshta i joshit kanë kjo ide. Kush del nga PD-ja dhe e sulmon një herë, në rikthime janë më të suksesshëm. Është Gencpollo, është Tritanqeu, ka raste pafund. Zoti Peka, unë e thash pak më parë. Unë nuk të ndoha në fare nga kjo për të deklaruar se kur ka qenë angazhimi im në PD. Nuk jam në garë me asë këmë, sepse nëse do të shkoni me këte mentalitet, ata që do të dinë të angazhohen sot, duhet të ishin të fundit në radhë. Kur shkohet tek një subjekt politik, apo tek një institucion, e mirë është njerëzit sigurisht përveç angazhimit politik, kënë ide, kënë objektivat, kënë formim profesional. Si të shumë dhe shumë të tjerë, kemi pasur fatin, privilegjin, rastësin, që në vitin 90 ishim student, si shumë të tjerë jam angazhuar dhe onë. Nuk duhet them që kam bërë një heroizm dhe çantë, por kam bërë atë që gjdo qytetar, gjdo studenti atë të biteve, gjdo punëtor, familje tiranase, dursake, shkodrane, e gjithë Shqipëris, është edhe një lëvizje për liri dhe demokraci. Që kështu pjesa se erdi i pari, apo i pesti, apo i djeti, besoj që nuk na bënd erë dhe ullë shumë poshtë nivellin e diskutimit. Jo, nuk ka kësa tjetër, asaj që thoni ju, iku dhe erdi. Sigurisht, analizat duhet në bërë në kohën dhe në momentin e duhur. Sigurisht, ju mund thoni i iku, por ca tjerë mund thoni i larguan, apo i kryuan kushtet për të larguar. Unë mund të rendis, sepse nuk kam asë një loj droje, shkurtimisht 2-3 momente që quan në një loj, le temi për plasje brënda grupimit, ku më bëja pjesë, ku bëj pjesë dhe sot. 2008 ishin ndryshimet pushtetuse, ishë një grup deputetës që bëm disa përpjekje për të frenuar majtë sa mundim disa ndryshime që ne i gjuponim që do të kishin disa përpasoja efektet cilave po dugën dhe sot. Unë nuk kam drojë prap të them që unë jam dhe ata që kam votuar ndryshimet kushtetuse të vitit 2008, por e kam thënë një studio tjetër. Më tepër se vendimi im, ka qenë një konsult me njerëz me më eksperiencë sa unë në politikë, të cilët kishe nevojë që sido që tjetë, ne ai grupim, ai zë ndryshë, ai fraksion, kishte një përfaqësim në qeveri dhe të mos mbetej pas një përfaqësim. Ka pasur një moment tjetër që krijoi një lloj tensioni zgjedhja e presidentit në vitin 2007, dhe ajo çka si thosh çoi në një përplasje personale, po themi ishte votimi në vitin 2010 i ligjit kundër atyre ndryshimeve që duheshin bërë për
shërbimin sekret, shishin, nëse ju kujtohet, pa. Kur partnerët të ndërkombëtar kërkonin me forcë që ato ndryshimet mos miratoheshin. Këto kanë qenë 3-4 momente, mund të ketë ndonjë gjë tjetër që çuan në një lloj përplasje të tillë. Gjitha ne bëm gjitha përpjekjet që të sistemonin ato gjëra brenda grupimit politik. Unë do doja edhe sot që flasin, mos kishte shkëputje nga Partia Demokratike, mos kishte krijime subjekte të reja politike, por sigurisht është e lehtë ta thuash, por ka nevojë për kohë, ka nevojë për kulturë demokratike, të jepë mundësia të gjithë zërave ndryshe që të përfaqësoheshin. Por askush nga, duke filluar nga zonja Topalli, dhe vetëm për pozicionet që ka pasur, por mos harojmë që ka qenë për shumë e shumë vite nën kryetare e Partisë Demokratike, dhe shumë funksionar të tjerë të këtyre niveleve, duhet kemi kurajën që tek e fundit themi që ishim ne me qëndrimet apo mos qëndrimet tona, me heshtjen kur dilte në një zë ndryshe dhe në vend që ta mbështesnin, por e përjashtonin, që kemi krijuar një situatë të tillë që sot zonja Topalli apo zoti Patozi, të dy ishin në kryetar Partisë Demokratike, zoti Topi ishte në kryetar i Partisë Demokratike, presidenti zgjedhur i propozuar nga Partia Demokratike, nuk e gjen veten apo krijojnë grupime të reja politike. Dhe për ta mbyllur këtë kapitull, unë do thoja që sot vëmendja kryesore besoj e cili do, jo vetëm politikani, por e çdo qytetari i cili ka vendosur që të ndërtoj jetën e tij, të fëmijëve të tij, shoh perspektivën e familjes tij në Shqipëri, duhet të ketë një angazhim të vetëm, e nisa ta them pak më parë, mundësimi i rotacionit politik, jo thjesht për të larguar një individ dhe për të sjellë në pushtet një individ tjetër, por për ndryshim të sistemit politik tërësisht të gabuar, të pabalancuar që është instaluar në Shqipëri. Sot ne kemi një Zotin Nazarko ka kryeministrore. Zotin Oketa. Kemi një kryeministër. Zotin Nazarko do bëjë një bashkëbisedim të shkurtër me ju. I cili sotron të gjitha pushtetet. Zotin Oketa. Zotin Nazarko është për ju. Po. Shko, në fakt ishte përplasje midis dy shkollave politike, po e qëmë, shkolla e qëndrestareve përfaqësuar nga zonja Topalli dhe e një figure të qetë, një figure teknokrate më shumë, por me integritet të lartë si zoti Oketa, i cili profeson një zonë si Durrësi, që është zonë e borgjezisë tregtare, do të thonë një zonë e cila nuk është e burgosur ideologjikisht me të majtën apo me të djathtën. Për shumë, thjesht vetëm e kujtuar që Vangjush Dako është një figurë që më përpara, para se të kandidojë, është e figurë e lidhur më së shumti me të djathtën. Zoti Oketa, në gjykimin tim, gjatë periudhës që ka shërbyer, do të thonë që ka qenë shërbëtor shërbyes publik, do të thonë e ka ndihmuar PD-n me imazhin e tij, me atë qasjen e vetpajtuese, me profilin të pranueshëm që ka patur, me mungesën e agresivitetit edhe kur ka ikur, nuk e ka përplasur derë, nuk e ka sharë atë që ata të zotë të shtëpisë dikushme politike. Është profili një inxhinieri i cili nuk është përfolur asnjëherë prej pozitave publike që kanë mbajtur as si zëvendës kryeministër, as si ministri i mbrojtjes, veçanërisht pas Gërdecit, që ishte një periudhë shumë kështu shumë e veçantë. Në këtë kuptim, rikthimi i tij është nga ato gjeste e mira që ka bërë Basha për të si thuaç për ta fuqizuar ofertën elektorale të PD-s, veçanërisht në një zonë si Durrësi, ku me gjithë respektin për figurat e tjera, unë nuk shoh që Durrësi PD-ja e Durrësit ketë një figurë si ai që mund ta përfaqësoj në një elektorat i cili është ftohur me PD-n. Natyrisht ka një mijë arsye për të ftohur me PS-n, por ama edhe me PD-n, ai një zonë që tipikisht e djathtë, por ama nuk ka arsyetuar asnjëherë me bindje ideologjike. Dhe Oketa është një ofertë e mirë PD-s, por ajo çfarë duhet ta pyesun zotin Oketa është diçka tjetër që na ndërlidh pak edhe me zonjën Topallit.
Berisha i 2004-2005 e hapi PD-n. Pra futi në përmjet një mekanizmit kopjuar nga djatha franceze, futi kopin. Që ishte një mënyrë që krahas qëndrestarve, në listën zgjedhore, në listën për deputet, kishte figura që vinin nga shoqëria civile, që për ndryshe s'kishin se si të afirmoheshin, sekretarët e degëve të partisë nëpër qytete, nuk i lejoni këto figura që të afrohesh. Një lloj si zonja Topalli. Pra Berisha solli brenda PD-s gjithë kundërshtarët më të egërt, më të fuqishëm ti. Solli edhe të rinj dhe të reja. Pse jo, unë atëre pa kur far kompleksi, kam thënë që shokët dhe shoqet e vajzës së kryeministrit shkëqyshëm. Nëse ata janë taft, pse jo? Kryeministri francez Chirac, Jelcini kishte vajzën e vet këshilltare, kështu që në këtë kuptim ai grup djemshë vajza që erdhën nga un miku që pra që kishin këtë eksperiencë në administratë ndërkombëtare, ishte një ekip i shkëlqyer, por duke përmbledhur Berisha i 2004-2005 me atë mekanizëm solli dhe Bash. Basha i 2020-s nuk po e ka përcën Berishën në hapje. Kjo është droja ime, pra nuk shpiku një mekanizëm i cili ta zgjeronte partinë, sepse jemi në shekullin e 21-të. Që nga koha kur zonja Topalli i tha këto fjalë, janë shtuar listës elektorale, çdo vit shtohen diku nja 30-40 mijë të rinj 18 vjeçar që votojnë për herë të parë. Cilët as merren me këtë lloj gjuhë të ashpër politike, kupton? Dhe arsyetojnë jo mbi bazën e historisë, por arsyetojnë mbi bazën e elementëve të tjerë, modern, Instagramit, ku diun Facebookut, se sa trendi është një udhëheqës apo një tjetër. Dhe pse një bashk i cili në një kuptim është produkt, është e ardhur te PD-ja prej Berishës që vinte nga eksperiencë ish komuniste, ku diun se çfarë, nuk e ka përceu këtë model afrimi, këtë model hapje. Domethënë kjo më shqetëson. Pse sipas jush zoti Oketa Basha u mjaftua vetëm me këtë mekanizmin komisioni të urtëve plus votimin e antarësisë dhe jo një mekanizëm tjetër që do t'i kryonte mundësim pse edhe zoti Topi, edhe zonjës Topalli, edhe Patozit që t'afroshin. Zoti Basha nuk është që ka patur, dhe më thënë, për stilin e vetë, për background dhe formimin e vetë, mund t'ja falte gjitha to sharja, gjitha to kritika që ata e këshin rezervuar ati personalisht Topalli, Patozi, apo të kusht tjetër. Pra, pse si pas jush nuk u zgjodh një mekanizm tjetër më gjithë përfshirës që hapja të ishte e plotë? Sepse ka një gjë. Njëri më jashtë për me zotin Basha ka qenë Genc Rulli me një deklaratë madje edhe banale të shkojmë ta nxjerrim. Ja. Për bëtësh bashkë me Konatin nga PD-ja. E kuptoj, po ja ky ishte një, po flasim për mekanizëm. Genc Rulli po selekcionon kandidaturat për deputet. Zonja Topalli u propozua, vazhdon ti ta ndarshit PD-s dhe nuk pranon të rikthehet. Ajo thot në PD-n e kanë mbyllur hesabet pra që kosa Lulzim Basha aty. Pra çfarë mund t'i bëj Lulzim Basha dhe PD-s zonja Topalli? Unë fola për mekanizëm, unë nuk fola për kështu qasje personale. Sepse po që për qasje personale, fola për mekanizëm. Që s'kishte punë në PD, tek Basha flas, është Genc Rulli ata çfarë ka thënë. Asnjë nuk ka qenë më jashtë për sa. Flas për mekanizëm. Flas për mekanizëm i cili por është antar këshillit kombëtar me statutin e Zonjës Topalli. Është propozuar në Shkodër, nuk ka plotësuar as dosje. Okej, dha përgjigjen po. Zoti Peka. Po. Oketa. Po ja një sekondë se ka probleme me Skype-in. Zoti Nesho, për t'i bashkuar kësaj teme. Unë doja të bëj një koment që kur duke parë në atë kohë, sepse dhe diskutimi zonjës Topalli ishte në një periudhë që këta bën një ndarje, dhe sigurisht ajo kishte përgjegjësin e drejtuesve të forumit për të mbajtur të lidhur partinë, dhe unë e nënkuptoj dhe kam një simpati për veprimtarinë e zonjës Topalli. Por ajo që unë nuk e përkran në këtë mënyrë është që ne e kemi parë nga jashtë, dhe o thënë që ardhja e zotit Oketa në Partinë Demokratike ka qenë një aset shumë pozitiv, dhe ne kemi vlerësuar për ato cilësi dhe integritet, seriozitet, qëtësi që ky person në funksionet më të larta të shtetit i reflektonte. Dhe kjo ishte një gjë shumë pozitive. E dyta që dua të diskutoj është që ne akoma kemi konceptet e partisë tonë shumë militantiste. Do më thënë, njerëzit dhe intelektualet nuk mund të avësh dhe të gjukosh
Jim Peckin njësoj si një tjetër, për arsye sepse është një figurë intelektuale. Dhe këtu kam të parasysh që si Zoti Oketa, ashtu edhe Gens Polo, që është një figurë nga më të rëndësishme të Partisë Demokratike për vlerat intelektuale që ka e tjerë, kam bërë zgjedhje të tyre në momentet caktuara. Prandaj, nuk është se vi në parti dhe nuk është një rrugë e njëanshme, po është një rrugë e dyanshme, se dhe partia plotësohet nga veprimtaria e tyre. Në që jemi rikthyer me Zotin Oketa, por është bërë një trend, në mënyrë veçantë nga studiot, këto se ka me politikanët, kush ikën nga një parti dhe rikthehet prap automatikisht merr titullin doktor intelektual. Nuk është domosdoshmërisht përmendur Zotin Polo. Se vazhdimisht i drejtohemi, nuk e di këtë bërë në Zoti Polo në spikatë të mëdha, më thënë të drejtën që është i ku dështoi u kthye 8 vite me Zotin Berisha, nuk është se pati në gjë, që të jemi të sinqertë. Ku flasim për hapi, jo domosdoshmërisht kush ka qenë aty dhe nuk ose ka i produkt duhet jetë me çdo kusht. Sepse momentin që një politikan i nivel të lartë largohet nga e parti, themelon, dështon, kthehet, automatikisht konsiderohet prurje intelektuale. Që edhe mund të mos jetë, por edhe mund të mos jetë. Pra i gradojmë pa, Zotë Oketa, nuk e kam për ju, por jo, me qenë se përmendëm dhe në atje. Unë të thashë dhe një gjë që duhet të jenë më të hapur, partit duhet, shiko, jo, në është, demokraci... Kjo nuk është hapë, kjo është qyrje. Dalin, dështojnë, rikthejnë. Në fakt, ndoshtë e zonë, se kam për Zotë Oketa, po ka rase plot, ndoshtë e zonë të pali, nga kjo është njësë. Më shumë ke sukses ke partia mëmë, kur ikën e trahtoni herë dhe kthehesh prap, se sa kur je aty. Që fëse mbledh vota, ku është problemi? Në qofë se mbledh po, pa diskutim. Kjo është problemi. Tani Zotë Oketa të bëjmë pak më konkret. Rikthimi juaj në PD. PD është më e hapur, apo ju, edhe në qofë se nuk është e hapur si në kohën kur ikët, jeni bindur se duhet bëni gjithë bashkë për të cilë rotacionin? Zotë Peka, nuk besoj se vetëm në politikën shqiptare ka shembuj tillë kur politikanë caktuar, largohen apo afrohen me grupimet e tyre politike. E vërtet. Ajo gjykoj unë metrit që duhet të mbas të mas çdo politikan, duhet të jetë qëndrimet e tij, koherenca, parimet, nëse i respekton apo jo ato parime për të cilat ai është angazhuar politik. E thënë kam një ndërhyrje. Kam vetëm një pyetje. Kam një pyetje Zotë Oketa. Pse u larguat nga PD, ose pse u larguan e sqaruat? Pyetja që duhet t'ju bëj, duke qenë se ju kam në intervistë për herë të parë pas disa kohësh, është pse u larguat nga partia Zotit Topi? Zoti Peka, ju lutem, Alban. Më dëgjon? Tani më dëgjon? Pati një shkup. Po, tani më dëgjon, Zotit Oketa? Okej, më dëgjon? Po, ju pse u larguat nga PD, ose pse u larguan na e thatë? Pyetja që unë kam për ju është, pse u larguat nga partia Zotit Topi? Po. Faktikisht u largova nga angazhimi politik tërësisht, pas zgjedhjeve të vitit 2017. Me kolegët e mi, përfshirë Zotin Topi dhe kolegë tjerë, kisha biseduar më parë që pas atyre zgjedhjeve, angazhimi im politik do të përfundonte. Rikthimi në PD nuk ka ardhur thjesht vetëm si një insistim apo si një kërkesë ime, ka ardhur dhe si pjesë e asaj hapje apo bashkëpunimi të PD-s me jo vetëm me Zotin Oketa, por edhe me individ tjerë, cilët i ka konsideruar se mund t'japin kontribut tek opozita shqiptare. Unë mbylla angazhimin tim politik, por nga ana tjetër ndjej një detyrim moral tek shumë të ri dhe të reja, cilët ishin përpjekur, kishin dhënë kontributin e tyre, qoftë tek Partia Demokratike, qoftë tek Frymarrja Demokratike, në mbështetje të djathtës shqiptare. Dhe ndjej një detyrim moral që ta të ri të vazhdonin rrugën e tyre në politik, dhe duke qenë se pjesa më e madhe atyre cilët kishin kontakte me mua personalisht, e gjenin vetën më afër Partisë Demokratike, unë edhe personalisht njohje të miqësit, miqt, i kam pothuajse gjithë pozicionuar aty,
tek Partia Demokratike, duke bashkëbiseduar, duke u përpjekur që këta të rinj të re atë angazhoheshin, sigurisht filluan dhe, si thosh, bashkëbisedimet apo ftesat dhe për një riangazhim time. Të rinj të qetë gjithë ata, duke filluar nga zonja të palli e cili do tjetër që shqetësohet për rikëthimin tim, unë e thashë që nuk jam ngarë me askën, nuk kuptimin që e keni fjalë të rinë gjithë të qetë se nuk do ikni më? Por jo në atë sens, në sensin që unë qofta tërë, qofta një, dhe kur do herë, unë nuk i kam garat me bryla, nuk i kam duke largua tjerët, për kundrazi e thashim fillim të emisionet që nëse ne i ftojmë të rritë në politikë, e para duhet i përcjelli mesazhin që ata duhet vinë, duhet jenë vetë vetja, nuk kanë asë pëse bëhen kopje e imja apo kopje e dikujt tjetër, por duhet vi gjithë se cili me integritetin e ti, me aftësitë e tia, dhe ne i kërkojmë kushtet që të shprehin mendimin, se jo të kenë dhe grupimet e tyre, për sa kohë parimi i demokracisë ky duhet të jetë. Nazarko, ka një pyetje për ju. Hapja e Partisë Demokratike që ju po thonit doja ta ndaje në dy kategori, thatë ju përmendët disa emra ish-funksionarësh, cilët unë jam shprehur dhe më parë, që do të ishte krejt normale në gjykimin tim që kryesia e Partisë Demokratike apo kryetari i Partisë Demokratike të caktonte një grup negociator apo disa individ cilët kanë funksionet parti që të mund të bënin diskutime, negociata, pikat për bashkë të afrimi me cilin do për këtyre grupime politike apo individve. Nërsa pjesa tjetër hapja në drejtë të rive, unë gjykoj se po të qithni dhe kryesinë e Partisë Demokratike aktuale, ka plot figurat të reja, kanë gjykimin tim, është bërë këtë diskutim dhe kër u realizua votimi i kryesisë së re, një lloj balance midis figurave të vjetra, personave të ri, përfaqësuesve të përndjekurve politik. Që kështu nuk mund thua që nuk ka sjellje të reja, dhe të presim çfarë do ndodh me listën përfundimtare të përfaqësuesve të Partisë Demokratike, pasi mos harrojmë që 20% e listës do të jenë emra të cilët do të përzgjidhen nga kryetari i Partisë Demokratike dhe nga kryesia e Partisë Demokratike. Që do të të rreth 28 individ që do të kenë emrin në listat e përfaqësimit të Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme, do të jenë emrat ardhur nga fushat ndryshme të artit, kulturës, të mjekësisë, inxhinierisë, nuk di, të shkencës, përfaqësues të emigracionit, botës sportit, kulturës. Dhe besoj se kjo do tjetë një hapje, nuk di të them nëse do tjetë identike me në kuptimin e regjisë dhe të skenarit me ato që ka u realizua me kopin 2005, por besoj që do tjetë prurje të reja individ të spikatur, cilët sigurisht do të përmbushin më smiri dhe do të plotësojnë listën e Partisë Demokratike me përfaqësues dinjitos. Kam një pyetje për ju, të shpejt para se të shkojmë në hapësirë publicitare dhe pastaj zoti Nazark do t'ju marr në dorë, do ketë disa pyetje për ju. Pyetja ime para se të kalojmë në hapësirën publicitare është nga Zemend Oketa deri tani ka provuar dy kryetarë tek Partia Demokratike, Sali Berisha dhe Lulzim Bashën. Më kë ndihet më komod, kush është më i hapur? Kush është më liberal? Tani, vërtet, si thua, më ke bërë një pyetje e cila jo se më vendos në një lloj vështirësie. Unë, që të jem shumë i drejtë për drejtë, kam pasur një marrëdhënie bashkëpunimi tepër korrekte, qoftë me zotin Berisha, kam me zotin Basha, kam pasur me zotin Topi, kam pasur për një periudhë caktuar kohë edhe me zonën Topalli. Me pjesën më të madhe të kolegëve, sepse personalisht kam një parim që ditë ndaj fare mirë marrëdhëniet e punës nga marrëdhëniet personale, përpiqen të jenë shumë korrekt dhe në çfarëdo lloj raporti dhe kur gjej një
korrektes të tillë edhe na qoftë eprori, qoftë kolegu cili është në të njëjtin pozicion apo qoftë edhe në nivel tjetër. Sigurisht kjo e thjeshtëson bashkëpunimin. Në raporte personale unë nuk do të ankohesha për asnjërin për emra që ju përmendët, por edhe për shumë emra të tjerë. Pastaj, unë i përmenda në pjesën e parë, arsyet që kanë çuar në një atë krisje dhe në atë ndarje ishin arsye në gjykimin tim, qoftë në atë kohë, qoftë sot, që kishin të bënin me disa parime, dhe nuk i kam ngatruar asnjëherë raportet personale. U përmend pak më parë dhe në studio, është thënë herë tjera dhe i falenderoj qoftë zotrit e pranishëm që e përmendën sot, qoftë ata që e kam përmendur. Pse jo, do të falenderoja dhe zotin Fëtëziu me thënë drejtën në insertin që ju dhatë, mënyra se si ndërtoj pyetjet, i gjeta te për korrekte, duke i drejtuar zonjës Topalli e vitën më parë. Që kështu, unë nuk kam vështirësi të bashkëpunoj me asë kënd. Sigurisht do t'isha kurios të dija dhe opinionin e që zotit Berisha, që zotit Basha, të zonjës të pali nëse ka po atë opinion që ka pas atëra, apo ka ndryshuar mendim, por kjo do t'ishte përgjigje ime. Do ta marr, do ta ftoj zonjën Topalli dhe do ja bëj të gjitha këto pyetje nëse nuk është ekskluzivitet vetëm i televizionit të Carlo Borinës siç ka qenë deri tani. Ftesën do ta ketë. Publicitet dhe rikthehemi në studio. Jemi i kësyr në studio, ndarje të fundit nga Partia Demokratike dhe rikëtimet nga ish partit që ka ndalë po prap nga kjo parti. Kam në lidhe të drejt për drejt me Skype Zotin Oketa. Zotin Oketa, Zotin Azago tani ka pyetje për ju. Shko, unë insistoj të pyetje e parë dhe pasaj dojë të bëjmë pyetje dytë që lidhe specifikisht me Durësin. Pyetje e parë, unë nisëm nga fakti që në të dhënat elektorale, rezultatë... Në rezultatet elektorale në këto tre balafaqime të fundit, apo dhe më përpara, e majta, po flasë me rezultatet zyrtare, e ka rritur diferencën ndaj së djathtës. Dhe, po në ndërkohë, ka një pjesë gjithmonë më të madhe të qytetarëve që nuk shkojnë për të votuar. Dhe që është potencial interesant për të tërhequr nga anët të djathtës. Dhe Berisha i asaj kohë, Berisha i 2004-s, i cili vinte nga një atë bagazhin e vetë të udhëheqësit edhe ish komunist qofse doni, mendoi në mënyrë strategjike e krijoi një mekanizëm si kopi, i përfshiu të rinjtë si Basha në debate publike, pra i futi i faktoi si udhëheqës të ardhshëm. Dhe ata në një farë mënyre e justifikuan veten edhe duke treguar superioritetet përballë zonjës Topalli. Ndërkohë që tani unë nuk shoh një mekanizëm të ngjashëm. Unë nuk kam asnjë arsye për të qenë indulgjent me zotin Berisha, sa jam kritik i hershëm i tij, por zgjidhja që ai bëri në 2004, edhe një vit përpara, pra shumë kohë përpara me sesa zoti Basha, më duket më efektive për të mbushur këtë diferencë midis majtës dhe të djathtës që është në kuti, që është zyrtarisht në kuti. A ju duket ju ky mekanizmi i sotëm që po përdor Basha, që është komisioni i urdhve, votimi anëtarësisë dhe 20% që ju thoni që ai do sjellë prurje të reja, një mekanizëm efektiv për të qenë përfaqësues të atyre votuesve të rinj, votuesve të herës parë, votuesve të papërfaqësuar, dhe që po themi kanë mundet edhe të bojkotojnë PS-n, mos shkojnë të votojnë PS-n, po të kalojnë djathas. Pra, a ju duket ky mekanizëm ose sër mekanizma që po ofron Basha mekanizëm efektiv për të siguruar të kërcimin e madh, për ta për, për të
për ta shndruar frymën opozitare që unë besoj që ekziston, që është më shumë se gjysma e popullsisë, për ta shndruar në fuqitë vetë të vërtet politike e parë. Dhe e dyta, ju vini nga një bashki si Durrës, i cili ka probleme të mëdha. Në një farë mënyrë është pasqyra e gjithë Shqipërisë për sa i takon zhvillimit urban. Është një bashki e riorganizuar, ku megjithatë do duhet të paranojmë që ai që ishte kryetar i bashkisë deri tani ishte njëri me lidhje të fuqishme në territor. Me gjithë kategoritë, ëh. Nuk po ju takon juve që ta bëni analizën si ai e fitoi këtë lidhje të fuqishme, sepse Rama nuk do në asnjë mënyrë që ta largojë atë, kam fjalë për zotin Dako. Çfarë modeli ofroni ju në qoftë në pozitën e, po themi, prisit listës, po themi të PD-s në Durrës apo të kandidatit për kryetar bashkie apo kujt nëse çfarë, apo si një figure të spikatur në Durrës, çfarë modeli ofroni përkundrejt modelit ekzistues që do të tërheqës për Durrësin që është një nga polet kryesore të zhvillimit të Shqipërisë? Faleminderit zotë Nazarko për pyetjet. Unë do t'i bëja një koment të shkurtër referencës që ju bëtë rezultatit të tre zgjedhjeve të fundit. Besoj, kur kisni për rezultat, keni parasysh dhe koeficientin e përfshirjes në procesin zgjedhor të elementëve të botës krimit, qoftë i referohen dosjes së Tibrës, dosjes Durrësit. Që kështu është vështirë të thuash në kushtet tila se cili është rezultati real një procesi zgjedhor të pandikuar dhe të pamanipuluar. E para, për të ardhur tek pyetja që ka të bëjë me hapjen e Partisë Demokratike dhe me strategjinë e saj. Unë e përmenda pak më parë që rreth 20% e listës do të jenë elementë ri. Shtuar kësaj dhe elementë ri cilët janë tashmë antarë të kryesisë Partisë Demokratike, besoj se është një përqindje e konsiderueshme dhe mjaftueshme për dalë para shqiptarëve me një ekip të ri dhe me një përfaqësim të gjitha kategorive. E para. E dyta, e kam thënë, do ta them vetë sot, që ajo që duhet të ndodhë me 25 prill, duhet të jetë një proces votimi i cili duhet të tejkaloj opozitën në numra. Duhet të them që me 25 prill, qytetarët shqiptarë masivisht duhet dalin në votime për të mundësuar rotacionin politikë. Jo thjesht e përsërisht dhe njëherë për të larguar një individ dhe për të sjellë një individ tjetër, por me kushtin e vetëm për kundrejt qeverisë së ardhshme, për ndryshuar sistemin. Mos harrojmë që jemi tashmë për më shumë se 4 vitesh pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, me institucione tërësisht të kontrolluara nga kryeministri i vendit. Ka ngel vetëm një institucion i cili edhe i denigrohet çdo ditë, që është institucioni i presidentit të Republikës. Personalisht nuk më intereson shumë se si quhet presidenti i vendit tim. Për mua, në çdo rast, ai institucion ka përfaqësuar presidencën e Republikës së Shqipërisë. Siç edhe kryeministri i Shqipërisë, në momentin që zgjidhet kryeministër, përfaqëson gjithë shqiptarët. Kryeministri i Shqipërisë, pavarësisht nga emri, kur shkon për ato takime ndërkombëtare, nuk ngren flamurin e Partisë Socialiste atje, por ngren flamurin shqiptar. Dhe çdo përfaqësim jo dinjitoz i tij nuk bie vetëm thjesht mbi Partinë Socialiste që e ka promovuar atë si kandidat për kryeministër dhe më pas si kryeministër, por bie mbi gjithë shqiptarët. Që kështu, unë gjykoj se opozita shqiptare e ka bërë pjesën e saj të punës çdo ditë gjatë këtyre 8 viteve në opozitë, por më së shumti gjatë kësaj periudhe të fundit, pothuajse çdo ditë denoncohen afera. Ndodh vetëm në Shqipëri që dalin përgjimet e cilat vërtetojnë manipulimin e procesit zgjedhor dhe qeveria
në vend që t'ja dorëheqin që kryeministri, në vend që ta çojë vendin një pas. Zotë, këta kjo është një analizë, është një analizë që opozita e bën çdo ditë. Pyetja është një pyetje konkrete për ju. Ku do kandidoj Gazmend Oketa? Edhe bashkojmë atë pyetjen time, vizionin për Durrësin, nëse. Pyetjes zotit Nazarku, do t'i hiqja atë kryesimin, atë nuk e vendos thjesht zoti Oketa, e duhet të jetë një vendim i kryesisë Partisë Demokratike. Unë kam shprehur respektin ndaj propozimit që ka ardhur nga antarësia e Partisë Demokratike, kam ndjekur gjithë ato procedurat dhe kam gjithë durimin e duhur të pres vendimin e kryesisë Partisë Demokratike në respekt të gjithë këtij procesi. Objektivi im kryesor në këtë riangazhim politik tash është rotacioni politik, por me kushtin që në Shqipëri të kemi një sistem tjetër politik, të rivendosen balancat e prishura me ndryshimet kushtetuese të nxituara të vitit 2008, të pasuara me ndryshimet kushtetuese tjera, me këto të fundit që ishin krejtë një anshme, nga një parlament gjysmak. Ose dhe këta ne po diskutojmë vota, ne po diskutojmë mundësinë e vota për të bërë ndryshim rotacioni, se për ndryshim sistemi, në qëse ju pretendojnë të merrin 94 vota, 94 vota për të prekur kushtetutën. Ndryshimi i rotacionit, shiko, zoti Peka, nëse rotacioni politik do të ndodhë, le të shpresojmë gjithë, pasi është në të mirë dhe në interes të vëndit, që në krye Partisë Socialiste do të vi një mëndje më e kthjellët dhe jo i natëshorë. Mos shohim gjithçka. Në qoftë se keni iluzionin se Edi Rama po humbi zgjedhjet, jep drejtë nga Partia Socialiste, e keni gabim. Absolutisht. Zoti Rama nuk është Zoti Berisha, as Zoti Nana. Unë në raport me Zoti Rama nuk kam asnjë iluzion. Nëse i keni ndjekur deklarimet e mia, Zoti Peka, unë kam këtu e 6 muaj që them opozita nuk ka nevojë të ulet fare në Këshillin Politik. Le t'i lëndë gjithçka Zotit Rama, sepse e kam parashikuar që ai do të shkonte me kokporci deri në fund, sepse ka dëshmuar që nga fillimi i angazhimit të tij politik, që është një politikan kokfort, është një njeri i cili mbi interesin e tij personal, mbi interesat e ngushta, lojrat e ngushta politike, nuk vën asgjë. Është një kryeminist i cili fatkeqësisht ka nënshtruar dhe ka përdosur dhe Partinë Socialiste. Ndodhemi sot në kushte kur nuk dëgjojmë asnjë zë. Zoti Oketa, një pyetje tjetër. Kur jeni takuar apo kur keni biseduar për herë të fundit me ish presidentin Topi? Tani data është saktë. Këto kohë keni komunikuar? Së fundi jo. Ka pak kohë që jo, nuk kemi komunikuar. Sepse shumë prej nesh ju shikojmë si një trampolin që edhe zoti Topi të rikthehet në PD. A ka gjasë që Bajmir Topi të jetë pak në koalicion me opozitën këto zgjedhje? Zoti Peka, sigurisht kjo është një pyetje që duhet i drejtohet zoti Topi. Jo, po i bësi në qëse keni, sigurisht, por në qëse keni pas komunikim. Unë... Ta bëj pak më shkoqër, pyetjen. Apo negocion Gazmend, apo negocion Gazmend Oketa në emër të PD-s për të rikthyer edhe Bajmir Topi? Jo, nuk po negocion. E kam thënë herë tjetër, zoti Peka, për faktin sepse unë nuk kam asnjë mandat për të bërë negociata as me zotin Topi, as me dikë tjetër. Dhe kur shkohet në një negociat me cilin do qoftë, aq më tepër kur flitet për raporte institucionale, nuk po flasim për raporte personale, sigurisht duhet të kesh një mandat, duhet të shkosh, nëse do të shkosh të flasësh në emër të kryetarit të Partisë Demokratike apo të kryesisë të Partisë Demokratike, sigurisht duhet të kesh një mandat dhe një kornizë deri ku duhet shkojnë bisedimet dhe çfarë mund të propozosh. Unë nuk e kam një mandat të tillë, që kështu nuk kam pse ndërmarr veprime të tilla me askën. Do të them që me kaq kohë sa e njohim ne zotin Oketa, mos prit që as të zbuloj ndonjë sekret, as të hidhet në sulme personale, dhe as të merret me këto taktikizma që merren partitë, po unë doja që ta zhvilloje pak të dimensionin propozues. Në fund të fundit, prej Oketës, për një figurë si ai ne presim propozime. Do të thonë aty rrëshkiti pak në atë stilin propagandistik të Partisë Demokratike që jo, jemi pa ato, jemi pa institucion, po flasim për
propozime. Do të thonë, që të fitosh vota duhet të propozosh, duhet t'i ofrosh diçka të re, edhe atyre të rinjve, për si në thotë zoti Oketa, edhe t'i ofrosh Durrësit një model të ri, apo të thoni ju të ndryshojmë sistemin. Sistemi ndryshohet dhe në Durrës. Durrësi është një nga bashkitë me potencial ose me ndikimin më të madh në tatime, në zhvillim, në demografi, ku dhe unë gjithë. Pra, ju çfarë ofroni? Çfarë? Pavarësisht jeni apo s'jeni? Nuk mos ta zbulojmë të sekretin që ku do jeni? E qartë, e qartë. Zotin Azarko, unë nuk pretendoj që i njoh të gjithë emrat, i referohem kryesisht asaj listës me afro 400 e sa emra që ngelin në fund, që i njoh të gjithë. Por i referohem për shembull listës së Durrësit, ku pjesën më të madhe i njoh. Absolutisht ka element të ri, përfaqësues zonja me angazhim politik, me integritet, me besoj me potencial për të sjellë diçka të re, qoftë qytetit Durrësit, qoftë dhe politikës në tërësi, ka të ri të reja, dhe besoj se në momentin që lista do të jetë përfundimtare dhe do të bëhet publike, analiza do të jetë shumë e saktë dhe absolutisht atëherë edhe gjykimi do të jetë shumë i saktë në për atë listë. Por jam i sigurt dhe jam i bindur që do të ketë një miksim. Kisha për ofertë zhvillimore, ofertë zhvillimore për sistemin e ri. Okej. Ndërsa për sa i takon ofertës në kuptimin nëse me ofertë i referoni programit politik për Durrësi, Partisë Demokratike. Tani, ne po shkojmë në një palë zgjedhje të përgjithshme. Dhe kur flitet, kur bëhet një propozim për një taksë të shesë për 9%, sigurisht kjo taksë aplikohet si në Durrës, si në Tiranë, si në gjithë Shqipërinë. Kur flitet për një përjashtim të biznesit vogël nga një zinxhir taksash, të cilat e kanë rënduar gjatë kësaj periudhe, sigurisht Durrësi nuk bën përjashtim. Sigurisht Durrësi ka veçoritë veta, është më i ndjeshëm dhe temi për turizmin, është më i ndjeshëm për portin që ka, që është porti më i rëndësishëm i Republikës. Është shumë i ndjeshëm kur flitet për shkëputjen e influencës botës së krimit, qoftë në politikë, qoftë në ekonomi. Në Durrës influenca e botës së krimit është mjaft e ndjeshme dhe mjaft e perceptueshme. Po pra, çfarë propozoni ju që kjo influencë kufizohet? Se kudo, edhe në Amerikë ka influencë botë e krimit, po themi në leje të ndërtimit në qytetet mëdha si Durrësit, krahasueshme. Pa ju çfarë propozoni? Një sër masash që do ta kufizoni këtë ndikim. Nëse më lejoni edhe mua që të bëj një bashkëbisedim. Sot është Partia Demokratike ajo që propozoi ligjin e dekriminalizimit. Qartë. Je shumë i qartë mendoj unë. Zona Topalli sapo shprehur se sipas sondazheve të mia Rama mund të marrë një mandat të tretë. Ju a keni sondazhe? Pra, një forcë re politike që krijohet për të cilën rotacion? Sondazhet. Unë do të kisha një kundër pyetje, nëse sondazhet do të nxjerrin fitues zotin Rama, ju mendoni se zoti Rama do kishte nevojë që të bënte ndryshimet kushtetutës dhe të kodit zgjedhor në mënyrë të njëanshme? E qartë. Ndërhyrja është shumë përgjigje e saktë. Është përgjigje e saktë, ne po shikohet që ndjenin humbës zotin Rama, zoti Rama arrin që sfumi i shpallë dhe temin të thonjë za luftë edhe bashkimit Europian, një lëvizje cila nuk e di deri ku do t'i ketë pasojat, por duket që do t'a izoloj akoma më shumë Shqipërinë në raport me procesin integrimit për bashkimin Europian, me shumë gjasa do të shkëpus Macedoninë për t'i dhënë dritën e shile Macedonisë, dhe me sa duket Shqipëria dhe këtë rrallë do t'ketë dritë të kuqe, pikërisht për faktin se zoti Rama në mënyrë të njëanshme, siç nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë 30 vjeçare demokracisë së brisë shqiptare, bëm këto ndryshime dhe bëm këto lojra. Nëse sondazhet do të ishin të tilla, gjykoj se zoti Rama s'kishte bërë këto ndryshime kushtetuese dhe kodit. Zoti Oketa, faleminderit. Faleminderit shumë për ftesën. Kemi qenë në këtë se dojmë me ju dhe me zotrit të ndërruar. Të falem dhe njërë. Kemi qenë e të lijet e drejt për drejt me zotin Gazmend Oketa, ish zëvendës kryeministër dhe ministër i mbrojtjes në qeverinë e Sali Berishës.
sot i rikthyer prap tek kjo parti edhe pas ftesës së kryetarit Basha. Pra kemi folur për atë se çfarë po ndodh me opozitën shqiptare. Tani do të kemi një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi për të biseduar, besoj që do të ketë debat goxha të fortë mbi atë se kush mund të fitojë dhe kush duhet të fitojë zërat në Amerikë për interesin shqiptar. Do të kemi në Skype drejt për drejt nga Detroit Evi Kokalarin, nga Prishtina ish ambasador në Kosovës në Vatikan Alma Lame, e cila sot ka postuar një foto të Joe Biden ku bën thirrje që shqiptarët të Kosovës dhe shqiptarët e Shqipërisë në Amerikë të votojnë për Joe Biden. Do të jemi edhe me zotin Nesho dhe me zotin Nazarko. Publicitet dhe rikthehemi për sigurisht për një debat që megjithëse do të kemi të ftuar dy zonja, jam i sigurt që termat do të jenë të vështira. Dy shqiptare me shumë integritet, por që kanë tërësisht mendje të ndryshme mbi atë se kush është interesi shqiptarëve, Donald Trump apo Joe Biden. Publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.